Universitetet britanike janë në momentin e vetë më të keqë, pothuajse 3/4 e tyre posuan një rënje të ndjeshme në tabelën botërore të përpiluar nga grupi kërkimor QS. I vetmi që kishte përmirësim ishte Imperial College London, që mezi u ngjit në pozicionin e 8. Universiteti Oxfordit ra nga vendi i 4-t në të 5-tin, ndërsa i Cambridge-it renditet në vendin e 7 të 20-shës, të cilët dikur e dominonin. Ky është i 4-ti vit me radhë që universitetet britanike rrëshqasin në klasifikimin ndërkombëtar të më të mirëve, dhe faji për këtë duket se rëndon mbi situatën e krijuar pas Brexitit, rrudhjes së buxheteve dhe shtrirjes së pakontrolluar. Hartuesit e listës, megjithatë, ja atribuojnë këtë rënje edhe mosindhënjes së dobët dhe reduktimit të kërkimeve shkencore. Nga 84 universitete britanike të rankuara, thot The Guardian, 66 kanë pasur të kurje të stafit dhe numrit të studentëve, dhe 59 kishin nivel më të ulët sa i takon kërkimit shkencor. Në 51 universitete angleze, rezulton sipas të njëjtës gazet që të ketë gjithashtu rënje të ndjeshme të numrit të studentëve ndërkombëtar.